Sot do të përfundojnë negociatat mes të Kosovës dhe Bashkimit Evropian për marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Për mbylljen e këtyre bisedimeve, ministra e Integrimeve Evropiane Vlora Qitaku e ka konsideruar hap të rëndësishëm për shtetin e Kosovës. Qitaku pret që kjo marrëveshje të përkrahet edhe nga 5 vendet evropiane, të cilët ende nuk e kanë njohur Kosovën. Në një intervistë për Epokën e Re, ajo ka thënë që pas hyrjes në fuqi të MSA-s së Kosovës, do të aplikojë përmarrjen e statusit të kandidat për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Kjo marrëveshje paraqet kornizë ligjore që ofron stabilitet dhe siguri për investitorët dhe si e tillë krijon bazë të shëndosh për investime të huaja direkte dhe gjenerimin e vendeve të punës. Me një fjalë, kjo marrëveshje paraqet bazamentin e procesit integrues të Republikës së Kosovës. Duke folur për liberalizimin e vizave, Qitaku ka thënë se Komisioni Evropian është duke përfunduar vlerësimin e tij për këtë proces. Presim që Komisioni Evropian në një afat sa më të shpejtë rekomandojë liberalizimin e vizave, ka thënë Qitaku në Epoka e Re.